Elhamdülillahi rabbil alamin. Wo salli wo sallim alashrafil anbiaya wel mursalin wa ba'd. Ne emer të Allahut mëshiruesit, Allahun e madhrisë më Salavat Salavatet selamet për shëndetit më të mirë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, jashtëm familjes, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve musliman që janë ndjekur rrugën e tij deri ditën e Kiametit. Vëllezër të nderuar musliman, sot me emrin e Allahut Azza wa Jell, dëshiroj që të flas disa fjalë rreth mirësil janë në gjami. Vlezër të nderuar besimtar, ju si që dini, gjamit janë shtëpita Allahut të madrishëm në tokë, janë vende për adhurim, janë vende për madhurim të Allahu për të spi, për me përmenda Allahun, me madhnu Allahun, me lafdru Allahun, e kështu më radhë dhe se nuk janë vende për me bëu tregti, nuk janë vende për me bëu biznes, nuk janë vende për me u kacafyt e kështu me radhë dhe si kështu xhamin duhet ta ruajmë, xhamia është vend i veçantë, nuk është sikur rruga, nuk është sikur shtëpia, as sikur kafja, mirë po xhamia është xhami, është shtëpi e Allahut dhe është vend i veçantë, vend i ndershëm, vend i shenjtë dhe është prej simboleve të Islamit, në një vend që ka xhamia ti ka musliman, në një vend që ka xhamia ti ka Islam, me kështu me radhë dhe Allahu i madhërishtëm ka thonë në një ajet të Kur'anit, thotë Allahu e udhu billahi minë shëjtoni rajim, dhalike wa men ju addhim shëa i rallahi fa inna ha minë të kulub. Thotë Allahu azë e kjo punë është kështu, kush i madhëron simbolet e Allahut, shenjat e Allahut, kjo me të vërtet është prej frig që e kanë njerëzit në zemra, prej takvallëkut, prej mirësis që e kanë në zemra. Allahu thot se simbolet e Allahut duhet mi madhnu. Pre simboleve të Allahut është e, gjamia, është maplaku, është fëmija, është Kurani, është shumë gjana janë pre simboleve të fejës, pre simboleve të Allahut, pre simboleve të pengamberi, s.a.s. edhe kush i madhnon dhe i vlerëson dhe i qmonë, To simbole, kjo është prej takvallëkut, është prej bamirësisë që e ka njeriu në zemrë. Allahu këtë ajet e ka thënë në surën Al-Hajj në ajetin numër 30. Dhe në xhami njeriu duhet të sjellet më së miri që mundet, më mirë se sa në shtëpi, më mirë se sa dikun tjetër. Në xhami duhet me uhi qetë, duhet me bë lutje, duhet me bë adhurim, sikur që e dini pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sikur që ju ka thon disa njerëz kur i ka po, duke lipë një hajvanat që i ka hub dikuj, ka thonë, a nuk e din ju që gjamija është për tespi, është për lutje, për namaz, e nuk është për me i kërku hajvanatin kush ka i ka hub, gjithashtu, kur kanë dëgju për nga mbiri sallallahu alai sallam, dhe njëherë duke e ngrit zonin, duke bërtit me të madhe, dhe me thonë, si kur me kanë në fusha, në malë, si kur dikush kur e lipë në dikon në malë, kur, kur bërtet të andin, e kur i ka një do bërtit, ka thona nuk e dini se kjo gjami, nuk e dini se kjo është për t'u fal, gjithashtu kur i kanë dëgjuar për shembull disa njerëz i të bëjnë muhabet e dikush e kon t'u fal. Pejgamberi sallallahu alajhi ka thonë nuk ban as me lexuar me Kur'an me zot të lart e nëse ka në xhami mrena dikush t'u u fal. Merë me mend Kurani është adhurim në veti, është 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 dhikr, është përmendje e Allahut. E pejgamberi sallallahu ia ka ndaluar me zot të lart, se në veti ajo sprishpun me lexuar çdo kush duke fal dikush në xhami, se xhamia fillimisht është për namaz është për lutje, është për dhikër, për me përmend Allahun, për me madhnu Allahun, për këtë qëllim janë mbaru me xhamiat. Ama për për shembull për me ngrit zonin, për me u përla në xhami, për me u fjalos, e kështu me radhë thon nuk janë, nuk i takojnë sjelljes si xhamis. Dhe në vazhdim do t'i cekim disa gjona se si duhet një besimtar një musliman me u sjell në xhami, si duhet me pas mirë sjelljen, sjelljen, moralin në xhami. Së shpesh herë për fatkesh për shembull, prej namazlive shumin, nga dhe njëherë ngritin zonin, nga dhe njëherë bërtasin, nga dhe njëherë i lonë kundrat, për shemë, përrendit, në himje gjamis, dikush në e plakër zohët, e kështu me radha dhe në, ndodhin gjonat ndryshme që në fakt nuk janë prej moralit islamit, nuk janë prej e, sielis islamit, ajo është sielis që nuk në takon neve, ajo sielis jo e bukur, jo e mirë, neve në takon një sielis ma e mirë se sa ajo. Dhe në vazhdim dhe të cekim disa gjonat që të folim rreth sjelljes si mirë në xhami. Pasi që të gjithë jena muslimanë elhamdulillah, shkojmë në xhami, falna, i falim xhumajat, i falim vaktet, i falim teravit e kështu më radhë në xhami. Dhe xhamia si një vend ndershëm, si një vend shenjt, duhet me urujt çashtu, e jo me u përdhos ajo ndershmëria dhe ajo shenjtëria e xhamis. Uh, fillimisht prej sjelljeve të mira në xhami është që njeriu kur të shkon në xhami të zbukurohet për në xhami, të vishet mirë, të vishet me tesha të lame, me tesha të mira për në xhami. Ka, ja Ka thonë Allahu i Madhërisëm në një ajet të Kuranit: Ya ja bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ka thonë Allahu Azza wa Jall, thot o bita Ademit alayhis salam, merrni zbukurimet e juja në çdo xhami. Të kur e kanë transmetuar komentatorët e Kuranit e kët e ajet të Kuranit e kanë thon prej ty në Abdullah ibn Abasi djali i Bënabasi, mijës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe i bën kethiri njëri prej komentatorëve të mëdhej të Kuranit ka thon se zbukurimi i cili është i cekëm në Kuran janë teshat janë teshat këmishat e tesha të tjera që i vesh njeriu. Ëh Edhe kjo ajet na ban që ndonë edhe të kujtojmë pse Allahu ka thonë mos bukuru në xhami, pse Allahu ka thonë mu vesh me dal me tesha të mira në xhami. Ë sepse en, kur shkon njëri në xhami shkon që të flet me Allahun, shkon që ta takon Allahun, sikur që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, njeriu kur hyn namaz i drejtohet Allahut me lutje, me lexim të Kuranit e kështu me radhë edhe bën madhënim të Allahut edhe Allahu e shiqan, e ndëgjon. Tash, për shembol, dikush për njerëzë e kur takohet me një njëri që është me pozit, me një njëri që është me pushtet, e kështu me radh, nuk është ndoshta njëri thjesht, normal, apo do, do mu vesh mirë, do me vesh najkmish të mirë, najkmish të rejë, najkmish për shembol të mirë, nuk shkon si me thonë, pa la, i, i zhytëm, i bom, jo, po veshët, s'pok i veshët, e, i kushton një pjesë të kohës veshjes. E tash për shembull çka ta merr mendja ti si musliman, vëllau musliman, do me dal para krijuesit botës, para krijuesit qejve, para sunduesit ditës kiametit, edhe me dal, si më thon, çashtu thjesht me pijama ose jo, nuk nuk është heshëm kjo. ë prej madhënimit të Allahut edhe prej madhënimit të është që ti me shkon xhami me tesha të mira, me tesha të lame, me tesha dhe, normal që janë mundësit me i posë matë mirë atë mirë, që jo, s'po ki që ato tesha që i ke me kënë të laume. gjithashtu nga dë njëherë, dhe një zërnderum, me hjek disa tesha është prej respektimit gjami. Si kur për shembul, për nga mirë i sallatë ka posë e, disa persona, disa sahabe, se sahabet kanë qenë punëtor, punëtor të më dhoj, ato kanë punu në fush, kanë orë në gjami, kanë punu në trekti, kanë orë në gjami. Edhe për shembull ato që kanë punuar me punë tronda, nga një herë janë gjersit, edhe kanë lëshu djerës edhe teshat kanë marë erë të keqe. Edhe disa persona, apo zë disa musliman, një në nënkupe nga mirë të alesrem, kanë thonë njërë sërë Allah, kur po vinë, disa njerëzi për po ju vjene erë a ditën e raket, ditë gjumon, si do ka Allah balëk ma shumë me kështu me rath, ka thonë, qka thua ditë ju thush pak dveshen ma mirë e kështu me rath, pas taj për nga mirë i sal ka thonë, a nuk është ka thonë ma mirë, Në xhumë jo ka thon këtë mohabet në hutbe, ka thon, a nuk është më mirë, ka thon që ju që punojni, ka thon kur të vinin në xhami ti merrni ka dy palë tesha. Një palë çato të punës ose një palë tesha të lame, të mira për në xhami. Që kur të vinin në xhami i hiq ato tesha të punës, i vesh çato të xhamis dhe vjen fjal falësh në xhami me një palë tesha të lame. Spoki a dhe në mësme i ardhe i kështu me rath. Nga dhe njëherë dhe me thonë, Me, me vesh një tesh tjetër, me hjek një tesh të zhytët për lime, e me vesh një tesh të lame, është prej madhënimit simboleve të Allah, prej madhënimit gjamis. E, pastaj, prej e, sileve tjera të mira në gjami, është edhe hyrja edhe dalja në gjami. Shamull, për nga mire, se më në kam suqë dosent. Në kam suqë në gjami, kërë të him pëthojmë bismila, dhe <coughs> të bëjmë disa duaja të veçanta. Gjithashtu, na ka mësuar që edhe kur dalmi pe xhamis dalim qet. Për shembull, na i shohmi me një numër të madh, për shembull obosi dukuri, kur hin xhami mirë, hin ka dalë ka dalë, një ka një. Kur dalim pe xhami e dojnë me dalë të gjithë për një herë. Kjo është një defekt i madh se për xhamin si him qet, një ka një, gjithashtu duhet me dalë qet. Për shembull, s'ka nevojë mushtin te dera xhamis, s'ka nevojë me ja shkel dikuj këpuc, dhe dikuj më ja kamën, e me ja shtu dikan, pse për shka kush nga gutë, tash na nuk është të nga nga kërkush, nuk është të nga gutë kërkush, që me dalë me shpeci pe gjamië, po duhet me dalë të qetë, sikur që kena hinë të qetë. E, për shembul, për Sallallahu mirë i e sellem, e kanë dalu fillemisht me shku në gjamië duke unë gutë. Pengamiri a.s. ka thonë, i dha u kimet i sala, te Ka thonë, kur të e zonja, po të i kameti, ka thonë, më shkëni në gjami duke ungut, duke ngajt apo duke ungut, gutë. Mirë po ka thonë, u e tu ha të mshunë. ka thonë, duke ecur edhe duke ecur cur qetë, jo duke ecur me ngutësi, po duke ecur cur qetë, ka thonë për nga mirë, Ka thonë, fe ma e draktum, fe salu, e ma sebe kakum, fe etimu. Ka thonë, qka të mrini, falni bashkë me imamin. Për shembull, nëse smunesh me mri prej fillimit, për shembull, nëse smunesh me mri synetet, pezojm, emrin farzin me imamin. Nëse smunesh me mri farzin parin recat, tek birin fillestar, ajo është më e mira, çka ajo lypet. Mirë po, nga donjëherë del në punë dhe vanohesh. Atëherë spoki për shembull kur të mrish në dytin, në tretin, në katrin recat e kështu me radh. Ka thon, edhe ajo që ju ka hik, ka thon plotsonja. Për shembull, të ka hik uh, recati, e plotson një, një plus. Të kan hik dy recitate kur jep imam i selam gjathën të majsh ngritesh edhe dy tjera i ban. Domethënë dy të parat i ke bën me imam me xhamat e kish problemin te Allahu te xhamatit, edhe dy tjera ti ban vet, çato që të kan mbet, që s'ke shumë me i mbri. Ky hadith është i vërtetë është që e kanë transmetuar Imam Buhariu dhe Imam ë Muslimi. Për shembull, na i shohim disa namazli kur vin xhami, kur thirrëzoni ngutet pak ose ngon që e nga mja është nuk ban hish në islam, ose ngutët, kështu hapat i ngutë. Edhe kur shkon në xhami tani, hanes son mushet frim. Edhe e hub koncentrimin, nuk e di çfarë dove është tuknu i mami më parë, çfarë sure. Nuk e di vet çka është tuknu, se son mushet frim. Ai hanes rrecatin e dytë kur do mushet frim edhe kur do qetësohet. Rrecati i parë shkoi pa koncentrim. E kjo nuk lipet prej neve, që na me mri vesh numër të reqateve, a koncentrim jo. Na du të me mri edhe koncentrimin, edhe reqatet. Prandaj, ndaj, për nga mire e sa me ka ndalu që mu gut për në namaz. Mirë po ma mirë është, me shku ka dale ka dale, mësë me bo zhurëm, për shemull të hinë gjami, ba me pëqas këpucët, E, i përplas këpuc, e kam për përqëllim, nga rendën, ban zhurëm, duke nga i në gjami, e kështu me rafë, jo, por i lën nga dalë kputct, hin xhamin nga dalë, sa të mrinë mrin, sa të mrinë i plotson. Kjo është gjithashtu prej sjelljes mirë në xhami. Pastaj prej sjelljeve të mira të tjera në xhami është se e, rujtja e pastërtisë xhamis, se xhamia është shtëpi e Allahut fillimisht. Dhe xhamia është vend për adhurim, xhamia është vend i shenjtë. Kur thon i shenjtë e kanë për qëllim është vend i bereqetshëm, sa aty ti nështa të mëshiron Allahu, se ti bën vaki si ki punët për me të mëshiru Allahu. Po kur shkon mesin e gjithatynë të cilët i ngren dur të Allahu dhe lutën, o Zot na mëshiro na fal, bën vaki të rrok mëshira Allahu thot, mëshiroj be edhe kët masi, është në xhami me këto njerëzit e mirë. Edhe ki masi ka ardh për punë, për, për, për biznese me taku njonin me me po dikan, edhe atë ta marrë mëshira Allahut, le ta kaplon mëshira Allahut e vendi mëshirës, edhe me kanë vendi mëshirës i pa pasër, nuk shkanë. Vendi mëshirës dhëtë me qenë në pasërti në nivelin matë nalt pasërtis. Edhe prej, prej imanit është, prej besimit është i gjamit me kanë të pasër Dhe për nga mirë e lësëra ka vlerësu shumë pasërtimin e, e gjamisë ka thonë për nga mire selem, si kur që është të në një hadith të imam të rmidhiu, në librin e ti, ka thonë, mu më njën paracit, u aleje u gjura umë me ti. Ka thonë, më njën paracit për para vetës, shpërblimet e umetit tim, deri sa thotë edhe një gur, apo një guralec që e nëzirë prej gjamis, ka thonë edhe kjo në mesin e shpërblimeve mu ka paracit. Gjithashtu, pengamiri a.s. për informim e ka vlerësuar shumë ato që e kanë pastruar xhamin, se nga kohën e pejgamberit alayhis salam ka pas njerëz që e kanë pastruar non stop xhamin. ë edhe një herës një grua e cila o kanë në rëbënesh, ajo e ka fshin gjami në pengamirit Alisram gjdo herë, me netët. Edhe një ditë për e ditëve ajo ka vdek, mirë po te ko kanë, për shemë më rëbënesh, nuk ka pas në ashta shumë familjen e fisin, madhe, fisin e madhe kujtadion, e gjona tjera. Nështë ta pengamirit e lësiram nuk i kanë kalëzu që i ka vdek dhe i kanë varos natën. Dhe në ka vdek për shembul nështë ta pak para akshomit, edhe skandesh me shni deri nesër e kanë varos natën mas akshomit. Pengamirit e lësiram nuk e ka morë vesh edhe nuk ka mujtë qatë dit me a falë gjenazën, mirë po, kanë kalu disa dit, ka thonë, mërë e kushtë, ajo rëbnesha që e fshin ke gjamin, ka thonë, një rasul Allah, ka dek para disa ditëve s'kena desh me shqetësu, do me thonë ato dyqysh si kur nuk ja kanë vun me shumë, adi ne kanë zvoglu atë vlerën apo të e në asoj gruje, ka thonë për nga mirë a.s. ka desh, si me thonë me ngrit vlerën ati që e pastronë gjamin. Ka thonë, ngrit nuk ka thonë që ato që kanë konë me atë, që këmë të vorët, edhe kanë shku të varezat, edhe ka thonë ma kalzoj një kohë vorëja sojë, ja kanë kalzu për nga mirë ajo duke qenë ndër tokë, ki mbi tokë, ka marrë këbir të këbirë me shokët e vetë që i ka posë masë, e, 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 e ka në falë namazin e gjenazës kësoj gruje. Për nga mire sam, e ka falë namazin edhe kjo ka desh neve, si me thonë, me na tregu për vlerën e madhe që e ka aj person i cili e kujdeset për gjamin, e fshin gjamin, e pastron gjamin se për shembull, në kurë pejgamberit alayhiselam ka pasur edhe njerëz të tjerë që pejgamberi ska mrinë është me ofal xenozo mirë po ska shku te varret me ofal xenozen. Pse këti personi shkoi afalet te xenozon, xenozen te varret, masi është të ndhë, disa ditë, sepse këti person e ka pastruar xhamin. Kjo është domethënë ajo ajenta që pejgamberi alayhiselam çka ka dashme na kallëzu neve që ai që e pastron xhamin te Allahu dhe te pejgamberi alayhiselam është me një pozitë e të naltë. Edhe është një hadith i i, i dobët, mirë po do ta ceki për shkak të dobish që e ka, që pejgamberi alay salam ka thonë kush endzir, e nxirr barlokun e xhamis, prej xhamis, do thonë është shpërblehet nga Allah, apo është i mirë, kështu diçka, domethënë, apo siç ka thonë pejgamberi sallallahu alayhi salam, ëh, ky hadith është fillimisht i dobët, po ja vlen me cek pasi që është në atë që i nxit besimtarët për punë të mira. ëh a ki hadithi që e ceka që ajo gruja që ka vdek dhe për nga merit a.s. nuk i kanë kalzue, a i hadithi është i cekëm në Buhari dhe në Muslim. Në më tonë është hadithi i vërtet. Edhe gjithashtu ne si musliman duhet me ditë një gjallë. Duhet me ditë se gjamija nuk është, në fali, pastrimi i gjamis, mirë në bajtja gjamis, nuk është punë vetëm e ajë që është përshemull me detyr pastrusi gjamis. Jo, po ajo është punë e të gjithë muslimanëve, punë e të gjithë besimtarëve, të gjithë aty në që falen. Tash nuk duhet me prit të shani bërlog të vogël, kur gjo nuk na pengon me mor me shtinë gjep me gjujtë jashtë gjamisë. Se për fatë keqë, për shembol, për fatë keqë në shumë gjamija, shumë, shumë bërloke, adin. Kjo nuk është prej traditës tonë, nuk është prej traditës muslimanëve. As prej traditës tonë shqiptare, Për shembull, në xhamia shpesh për fat keq kena xhit si lëvore të farave të zeza. Për shembull, çka kanë xhami farat e zeza, ti ke shumë bufal, ti ke shumë ëmbër farat fara e zeza, ti nuk je nudh ose diçka. Pastaj kena xhit thoj të prem. Tash nuk e di a dikush e ka marrat ë çe i prat thoj dhe i ka prej thoj në xhamia, nuk e di. Ë mos fol me gjona të tjera, atë që i gjujn ato cigareve ato filterat në borë gjami, se nuk i gjujnë ta i veni që është i posaqën për mi gjujt filterat e se bërloket e kështu me notë. E gjona gjona tjera bërloket që i gjujnë ka i herë në gjami të obori, si do mos i gjami, si i si fletat të smokive, qokoladës e kujdi unë qka. Kretë to jënë gabime, këtë jënë sjele si jëtë mira, se gjamija për shemë si vendin dërshëm nuk duhet me u zhytë me bërllokë. Elhamdullahu për shembull mundësit janë ka bërllok, ka kësi korpa për bërllok, ka vënë që mund të shmigjujt. Pse? Pse më xujt në xhami, bash në xhami. Për shembull më xujt të shtëpia, bërtet gruaja, bërtet bërtet reja, a dhe kni. Atë xhamia xujt cigaren me disa borët. Nuk ka në rregull kjo punë. Domethënë duhet pak më me avnumën nasi muslimanzi si besimtar si njerëzit që falna namaz, që xhamin me e mbaj sa ma pastër, mos me mos më përli. Për shembull, spaku nëse smuina me e pastruar na vet me kap netllën edhe me fshin xhamin, spaku mos bëjmë borllog, mos zhvim letra, mos zhvim cigare, mos zhvim sene në xhami, por që mund na më nxjer jashtë me gjujt të borllogët mirë, që jo barem spaku mos mos bëjmë borllogë të tjera. Pastaj prej sjelljeve si të mira të xhamis të tjera, tjetër është që mos me i Uh, namazlit në xhami. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jorasisht e ka ndaluar që ditën e xhumos ose ditët e vetë Bajramit ose ditëve tjera kur bëhet kallaballah në xhami, e ka ndaluar që nëse janë dy veta ulum afër njëri tjetrit me u hin mes ose me ashtyp krahët. Shtiu ma tani, shtiu tek nei e në ne dalsh për para. Dikush për shembull e ka me rak me dal sa në safin e parë, ama vjen vonë. Ka ardhur vonë rreth jetën mbas, pse mi çon njerëzit shtinjat, shtikesh jetë, Për shembull, i ka 15 safe xhamia. Tash çdo kund ka njerëz. Ti 15 veta minimum edhe deri më shumë veta duhesh mi shqetësu në xhami, të cilët bon vaki bojn dhikr, bon vaki lutën, bon vaki mendojnë në madhënimin e Allahut edhe në krijimin e Allahut, ti shtyj aprisha qetësinë shpirtënore që e ka në moment në xhami. Kjo është ajo, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë hadith men të khatta rikabën nas, ja u me lgjuma, i të khe dhe gjisran ila gjehennem. Këtë hadith që e trasmeton imam të rmi ka thonë për nga mirë i sërën sëlem, kush i te i kalon, ose kush i pengon njerëzit dhe i shtynë ditën e gjuma, ka thonë ai e ka bo një ur për në gjehennem. E ka bo një ur për në gjehennem. Në më thonë këshirë e farë far, far të, kujdesit të madhë i ka dhon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe na sa duhet mi hap syt edhe sa duhet me pas kujdes që mos bëjmë ura për xhehenem. Sa na shkojmë kishëm për sevap, shkojmë kinse për të mirë, për xhami, për xhuma me fal me dëgjuh hutbën, e në fakt bëjmë gjunahe, bëjmë lëshkelje i i i shqetësojmë njerëzit. E kjo punë nuk është e mirë. Njerëzit duhet me pas kujdes se në xhami nuk shkohet për me shqetësu njerëzit, nuk shkohet në xhami për me i pengu njerëzit, mirë po në xhami shkohet që të gjithë njerëzit me adhuru Allahun, me madhnu Allahun, me u lut, me u fal, e kështu me radhë, edhe me kanë qetë në xhami, jo me pengue e njëri tjetrin. Pastaj e e pika tjetër radh du me radhë që duhet të cek, është se e në xhami kur të shkojë njeriu, e sidomos ditën e xhumës dhe ditën e bajrameve, është e preferuar që me me u pastru, me bot tush, me u la. ë është mirë që çdo herë njeriu të jetë në formën më të mirë, i la, i pastrum, i i rregulluam, i kreham flokë, mjekrën e kështu me radh i parfimosum e sidomos ditën e xhumës dhe ditën e bajrameve, se ato janë ditë më të motit, ditë veçanta, ditë të uh, zgjedhura pra e Allahut dhe ditë të ditë bajrami. E në ato ditë, për nga mirë i sallallahu alai sallam, e ka preferu dhe është synet i fort me u me bo gusëll, me, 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 bo tush, ditën e gjumë, për ditën e gjumë. Se normal, kur pastrohet njëri ju, i hiket era e keqe, era e djerëzve, e kështu me radhë, pastaj kur parfimoset, edhe për nga mirë i sallallahu alai sallam në shumë hadithë, si që dini, e, ka ka preferu dhe ka thon kush kush shkon herët në xhami ditën e xumë dhe nuk i don dy veta dhe lahet mënyrën më të mirë që mundet, për shembull pastrohet. Pastaj ka thon çet diçka prej parfumit, pastaj i krej flokt, e, zbukurohet edhe shkon në xumë, ka cek shpërblime të mëdha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe kjo është një prej sjelljeve të mira të xhumos apo sjelljeve të mira të xhamis që duhet më pas nasi besimtar se ë ë në ditën e xhumos kur bëhet kallaballok, kur bëhet verës edhe nxet e kështu me radh mundet për shembull prej kallaballokit të madh njerëzit më mu bën nxet e kështu me radh pastaj vjen era keqe. An xhami normal duhet më konë era mirë, era parfym e kështu me radh e është mirë që njerëzit mu parfimos, mu zbukuru, më edhe me shku në gjami. Për shemë, nga dë një herë, disa parfima që i qesin njerëz, i qesin do parfima të randë. Ato si zakon përdorën për i laqë. Për shemë, për ti e, shqetsua, për, për ti lujt për vendi e gjindët, të njerëzit të cilët kanë probleme me gjindë, për shemë, ai që i banë rukje që e frinë, një afronat miskin, ajo është miski round, i randë, i vjenë era shumë e randë, e era e fuqishme, e fort, jo se është e rekeq ajo, po tek është e fuqishme, dikuj, dikuj në është të në gjami i pengon. Për shemull është mirë njëri që me zjedhe dhe parfimin, jo, për shemull ditën e gjëmosh që kanë qëta si parfim zi, kundra e gjindeve, edhe tani dikush hikë, nuk o puna sa i ka problem, po o puna se për një me është i rande dhe dikuj, dikuj i pengon. Dut me, me avu me në njëri edhe kësaj, se ndë njëherë duke me ndu me bo hajre, po ma ki bon shërë. Këto kënë disa gjona, që desham i cekë për e, sielit edhe mirësit në gjami edhe rrët gjamis, lusë Allah në zëve gjelë që gjithë dhehert në bojë që sjell në mirë në gjami, e lusë Allah në zëve gjelë që gjithë dhehert i mirë në bojë më gjami, e lusë Allah në zëve gjelë që gjithë dhehert tjena vizitor të gjamis, e, e lusë Allah në zëve gjelë që gjithë dhehert në udhëzon për mirësielit në gjami, e kulu ka u liha dhe u stakfirullohi, li, u alikum, alhamdulillah, rabbi lalemina.